Bllokimi që deputeti Eduard Shalzi i bëri miratimit të raportit të kontrollit të lartë të shtetit nga Kuvendi ka nxitur diskutime mbi qëllimin e kësaj lëvizje, që sipas deputetëve lidhet me interesat personale të ligjvënësit socialist, por edhe me një nisëm politike të grupit socialist. Opozita akuzon Partinë Socialiste se po bën çdo përpjekje për të kapur institucionin e kontrollit të lartë të shtetit. Në vazhdim të këtyre përpjekjeve, sipas deputetëve të Partisë Demokratike, është edhe mbajtja penge rezolutës me rekomandimet që do duhet të miratoheshin këtë të prendën në seancën e fundit plenari për këtë sesion. Por deputetet e opozitës Jorida Tabaku dhe Edmon Spao, PS po shkel çdo ligj për të bërë presion kreu të KLSH-s. Duke qënë se kryetari i kontrollit lartë të shtetit nuk e kontrollojnë dot, duke qënë se kryetari i kontrollit lartë të shtetit nuk e detyrojnë dot që të bëjë rekomandime më të buta, që të bashkëpunojë me Ministrinë e Financave, janë duke përdorur këtë mënyrë. Kur parlamenti nuk merret me thelbin e raportit që ka kontrolli i lartë të shtetit dhe në vend që të marri për të raportuar institucionet zbatuese dhe të shohë se si të ngre mekanizma që korrupsionit parandalohet, merret me kryetarin e kontrollit lartë të shtetit se pse i shkruan ato gjetje në raportet e tij. Qëllimi i majorancës është ta vërë në nzap kontrollin e lartë shtetit, si kurse ka vënë në zap gjithë institucionet e tjera të pavarora apo të drejtësis. Personalisht mendoj që edhe në komisioni që u ngrit, është ngritur për këtë qëllim. Si Spao, ashtu edhe Tabaku, thonë se majoranca po planifikon që në përmjet komisionit të posaçëm të drejtuar nga Fatmir Gjafaj, PS kërkon të shkri kontrolin e lartë të shtetit dhe ILDKPI dhe të kryoj një gjukat auditi ku të mund të emëroj njerëzit e saj të besuar. Është ngritur një komision i posaçëm, i cili do të bëjë edhe ndryshime administrative. Dhe ndryshimet administrative mund të kenë parasysh edhe disa nga këto institucione se si të rigrupohen, të shkrihen, të ndryshohen, sigurisht që kjo kërkon ndryshime kushtetuese. Por un po flas për disa elementë që komisioni i posaçëm është duke i marrë parasysh. Të suprimohet, të kthehet në një formë gjykate që do të ndryshojë fokusin, janë duke parë analizat të disa vendeve të tjera. Synimi i majorancës është që të shkrijë kontrollin e lartë shtetit, të shkrijë institucionin e kontrollit dhe deklarimit ILDKP-n dhe të krijojë gjykatën e auditit. Ndërkohë sa i përket nën komisionit që është ngritur në Komisionin e Ekonomisë, nën kryetaria e Komisionit të Ekonomisë Sorina Koti deklaroi se objekti i punës së tij nuk është kontrolli i KLSH-s, por institucioneve që nuk zbatojnë rekomandimet e KLSH-s. Duke parë objektivat e qartë të cilat ishin propozuar një pjesë të tyre edhe nga Partia Socialiste, ku duke qartë që donin të kontrollonin KLSH-n dhe jo KLSH-ja të kontrollonin institucionet publike, ne i kemi qëndruar shumë fort debatit dhe diskutimit bashkë me ekspertë të tjerë të huaj të cilët kanë ardhur gjatë këtyre, po themi, 6-7 muajve të fundit, kemi qenë në kontakte të vazhdueshme, derisa arritëm në formatin përfundimtar, duke vendosur si objektiv që ky nën komision do të kishte për bazë rekomandimet që jep KLSH-ja kundrejt institucioneve publike. Një ditë më parë Bashkimi Evropian doli në përfundimin se rekomandimet e kontrollit të lartë të shtetit, një organ i pavarur, nuk respektohen sa duhet nga institucionet. Sipas raportit, vetëm 50% e rekomandimeve të lëshuara në vitin 2021 nga institucioni kontrollit të lartë të shtetit janë zbatuar plotësisht ose pjesërisht, thuhet në raportin e Rule of Law.